Qumshti i bletës, shërues i magjik i shumë sëmundjeve. Përdorimi i qumshtit të bletës po njeh një zgjerim të konsiderueshëm në tregun shqiptar. Sopi qumshti i bletës është jetë. Vlerësohet si nektar i perëndive për nga vlerat e jashtëzakonshme shëruese që ka për shëndetin. I njohur ndryshe me emrin gelatina mbretërore, qumshti i bletës është ndër më të kërkuarit në botë. Sot ai është ndërruar në një biznes fitimprurës për bletarët shqiptar krahas prodhimit të mjaltit. Sipas të dhënave të fundit, qumshti i bletës po njeh një zgjerim të konsiderueshëm në tregun shqiptar. Ashtu si në çdo vend të botës, ai shitet në sasi shumë të kufizuar, ndaj dhe vlera e tij për herë më shumë bëhet më e shtrenjtë. Ai ambalazhohet në mini shishe qelqi dhe shitet në gramatura shumë të vogla. Sipas të dhënave, çmimi mesatar për vetëm 1 gram qumsht të bletës shkon deri në 1000 lekë të reja. Nisur për nga vlerat e larta dhe fitimprurëse, bletarët shqiptar kanë fokusuar biznesin e tyre prej disa vitesh edhe në shitjen e qumshtit të bletës, ndërsa e vlerësojnë këtë mënyrë biznesi edhe më fitimprurëse se sa shitja e mjaltit. Kërkesa për qumshtin e bletës në rritje. Bletarët shprehen se kërkesa për qumshtin e bletës është gjithnjë në rritje, ndaj dhe ata janë duke i kushtuar vëmendje për herë më shumë nxjerrjes së këtij qumshti të ardhur. Vjelja e qumshtit të bletës kërkon një mjeshtri të posaçme, pasi gjithë procesi është shumë delikat. Qumshti i bletës që prodhohet nga gjendrat e bletëve punëtore shërben për të ushqyer larvat gjatë 3 ditëve të para si dhe për të ushqyer mbretëreshën. Ky ushqim e mban mbretëreshën e jetë për 8 vjet. Një fakt interesant ky, duke ditur që një bletë zakonshme, e cila ka lindur nga e njëjta vezë me mbretëreshën, jeton vetëm 21 ditë. Qumshti i bletës ka ngjyrë të bardhë në të verdhë, është si krem, ka shije të thartë dhe pak aromë. Vlerat kurative për shëndetin. Vlerësohet si një super ushqim i fuqishëm për shkak të vlerave që ai mbart. Qumshti i bletës përmban ujë, lëndë minerale, yndyrna, proteina, karbohidrate, vitamina e të tjerë. Ai mund të përdoret për kurimin e një sër sëmundjesh si hipertiroidizëm, diabeti, hiperkolesterolemi, hipertrigliceridemi, sëmundje të zemrës, dhenëve të gjakut, sëmundje kronike të mushkërive, sëmundje të gojës, probleme me mishrat e dhëndëve, probleme të fytit, sëmundje të veshkave, artrite reumatoide, probleme me riprodhimin dhe ndihmon në periudhat e premenopauzës e të tjerë e të tjerë. Ai rekomandohet që të përdoret herët në mëngjes duke e marrë nën gjuhë. Kjo pasi aty ka mjaftë ngjaku që bëjnë thithjen e menjëhershme dhe kalimin në gjak. Zgjatja e kurimit është ndryshme dhe varet nga shkalla e sëmundjes ose qëllimi për të cilin përdoret, por asnjëherë më pak se një muaj. Ka efekt qetësues dhe çlodhës. Ul nivelin e hormoneve të tiroides, ai është një pastrues fantastik për organizmin nga toksinat, ndihmon funksionimin e veshkave, rrit jetëgjatësinë e njerëzve duke ruajtur rinin e enëve të gjakut. Zgjeron enët e gjakut, ndihmon uljen e kolesterolit dhe trigliceridëve dhe rrit imunitetin. Ky qumësh ndihmon në formimin e rruazave të kuqe të gjakut, këshillohet në anemi dhe ndihmon në mikrohemoragji. Në lëkurë rregullon prodhimin e yndyrnës. Përdoret në kozmetik sepse ndihmon në pastrimin dhe rinimin e lëkurës. Përdoret si agjent antibakterial dhe antivirusal lokal për probleme të ndryshme të lëkurës. Te fëmijët e sapo lindur ndihmon në rritjen e peshë. Qumshti i bletës nxit gjendrat riprodhuese, ndihmon prodhimin e vezoreve gjatë shtatzënisë, duke rritur nivelin e progesteronit në gjak. Rrit nivelin e testosteronit në gjak duke ndihmuar në problemet e potencës mashkullore, stimulon gjendrat mbiveshkore dhe ndihmon në sëmundje si artriti apo lodhja kronike. Ndihmon në funksionimin e mëlçisë dhe sëmundjet e saj, hepatite dhe rigjeneron strukturën e mëlçisë. Rekomandohet që kura të zgjatë maksimumi, domethënë 1 muaj, të zgjatë 1 muaj, maksimumi dhe 3 muaj, ndërkohë që dozat kurative duhet të ndërmerren sipas specifikimeve përkatëse. Mund të themi me bindje të plotë që asnjë ilaç nuk mund të zvendësojë vlerat kurative të qumshtit të bletëve.